Nuk jemi të knasën se ndryshe është të punon kontra krejt, është të punon mbolimin e korupcionet. Shumë njerës për këtyre më mbolua fërkem edhe me ikri. Për sësërështë kjo qeveri, është të mbolua. Edhe qeverit e kalu me kanë bërë njëjtë gjahë, gjitha jenë korruptuar. Po, si mas mendimit temune nuk përshat diçka për shemull që ka fillu në drejtim. Une nuk e di për shemull qysh, qëfar procedura është të shku për shemull, kurse asë shenjet e para së përshihen për shemull që ka diçka tilë për me vlerësu edhe me thonë për shemull që është pozitive dhe përshkuat nga jo. Nuk, une përshat variant, nuk përshat ndryshime, nuk përshat kush gjë tilë. Mirë shumë se qështu e ka lypë këj popull edhe letë e vardhën qështu. Besoj që këta e dinë ma mirë popull e ka gjithë ato që ka kërku, se këta pe havoje nuk e nërë, po besoj që i botë mirë. Besoj në knaqën me luftime e korupcion në Kosovë nga ala institucioneve. Heq aspa, se ata jenë vetë korruptume. Në ma aspa ki qeveria që nështë përbashme? Heq masne, se s'kan luftu kur për korupcion, veç kan menur qështë me mërë.